Kërkesës së kryetarit të Lëvizjes Socialiste për Integrim Ilir Meta për një garanci të mos përfshyrjes së administratës publike në zgjedhje, i është përgjigjur Ministre e Inovacionit dhe Administratës Publike Milena Harito. Në një prononcim për mediat, ministrja tha se nuk ka vend për të kërkuar garanci, pasi kjo e fundit është përcaktuar në ligjin e miratuar me konsensus mes palëve. Ligji për nëpunësin civil, si që ju e dini, është aprovuar me konsensus nga të gjitha partit në maj të vitit 2013, kur në qeveri ka qënë Partia Demokratike që sot është në opozit. Dhe ky ligj parashikon në mënyrë shumë të qartë se si nëpunësit civil nuk përfshihen në procesin zgjedhor. Prandaj, mendoj që garancia është e plot, garancia është aty, garancia vjen nga konsensusi politik dhe nga ligji, kështu që kjo çështje është shumë e qartë. Kryetari i LSI-s Ilir Meta pas mbledhjes së kryesisë së partisë një ditë më parë parashtroi një sër kushtesh për mbarvajtjen e zgjedhjeve të 18 qershorit, mes të cilave edhe atë për garanci që administrata e shtetit nuk do të përfshihet në zgjedhje.